Klasse, wir haben ihn wieder soldiert. Tut mir Bolle, shut out in the soldiert. Shut out in soldiert, euch spray. No name. Falenderi shumë në shkoman që ke komentu i par. Allah ish për grejt, falenderi shumë për supportin. Edhe jena këtu live stream. Kështu që jena dhe në finale. Edhe ta komentoj lojnë. Shërë në videon. E din si sërë, like, subscribe, zirin au me jo notification. Sërë kur bëjmë video edhe live streama. Edhe shërë në videon. New vlog. Apo du të më shku të intentis, pas të ju marrë me veti, dhe se po më bje shpesh her me dal. Edhe ta është të në që zëjnë i sen. Shtu që, let's go! Shkojnë. Du më të shumë shtu, dikush pa e cën. La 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 la. Ok, më formulli, veç ishalla, veç pa që. Ta është jena cool, super, veç ishalla nuk bjen shi. Se me mujtë me kap ma shumë skejra se me mu me rap shi, ata që sorry. Skejra me mujtë me kap skejra, kështu që me pojnë ka me e mështu nasi, du të mu respektu privacija, mu s'ti ka pa ketë njerëz në ftyrë qëtaj. Së pa kuptim. E të se më përpamu dhe i të shku të të ndisht një mbrau me me ju thonë dishka. Ta është nashta vja pet na i qasi njëri. Që thonë, a do mu bu milioner veç kësoj here. A do mu bu bilioner, jo milioner, po bilioner, me rrit pak dozën. A dhe ta shomi, si të nare nga qasë njëri, boj më obet. E ka për milionin që ati, më nej, se veç me imagino, se kështu milioni, shumë largë, kush jo. Like, subscribe, notification all, se shumë surpriza jënë të arë. Ma shpejt, nëse se ki bol like edhe subscribe, shka po pretë. Subscribe and like. Other like and subscribe. Okay. Dojla pe aftalabuzit. Dojla pe autobuzit. Se ta do të një shkut të ngatër. Të dentisti edhe mosanajna. Shumë si në tjera frika i shola jena të uni mirë se është ka frin. është ka frin, shola jena të uni mirë që ka të qëtë qëtë. O, super! Shtu i ka përcejta. Udhën e ka përcejta. Edhe më të më le, se është të përqit vlogë, atër like e subscribe, e di që është fillim i vlogit, së këmë burë në i sen. Mirë po, kena me bo. Kena me bo shumë. Ka shumë surpriza. Shumë surpriza janë të ardhë. Kështu që ndjek në këtë channel se kene mu befasu. Let's go, shkoj. Ok, më shumë dhe e kryta. Edhe, staj vija të shpia. Si më shumë dhe bo. Edhe mos harë në jutë që të jaqet Instagramin e kërën, Instagramin e dokit. Këtë ju vendas, i ne e bani follow edhe. Mëjnë me thonë doktorin, maj minë shkop, maj minë Macedoni, i venë Macedoni. Kështu që i ne putja një ka një follow, kontaktoni me atë, përdhin të asë në shkoni. Super doktor. Hajë, shimi pas pak më skena tjerë. Që ta jo kush më thëmë lënë, në përgjë dhe full kera. Shumë gush. E të kaftë abuzi u në arke, gaz kështë njës, gaz kështë njës. U kështë, full të shoferit të më zhitë. Si që, shionë e video në shkojnë në shkojnë të tjera. Edhe pak duke me hynë në, dhe stream. Këto janë të mirë. O, kemë më pëtëmë dhe, këtë janë goti. Edhe tash në kam e sen tjetër post të futemi në live stream. Edhe me bo live stream, ishalla në printon neti, që shtojnë këtë me metodën e re. Nëjse kanë thonë që vine hipin bandere, ku me ditë të filmat që i kanë. Ishalla i realizohen edhe e regulohen njëre për gjithmonë. Edhe,
Yeah, në sërë të përqit vlogit e qëtu, atëherë like and subscribe, a në pjesë e më pësua më le. Zdo dit live në ora 6, që qësë më këtu në ekran. Shto që shkojmë në live stream, zërë në skrinë edhe në live stream. Ok, më pësua më le, hinëm live. Rasubi. Dhe hinëm live që qëtu të i prit subscribe atë për arsyri se rriti dopt, nuk dorsta shumë e reziku. Dhe për më mënoj loja në tubo live stream, kështu që thasht të i prit subscribe atë edhe të bojna live. Edhe muhabet, edhe i rris mi subat. Se që faneleri shumë për supportin. I love you all. Po, këna pësënë, dhe të shqita e të dojë videon me fritik që vëse keni po, edhe ajo video është që këtë shtu. Edhe nuk i dija ka pëllqyja ajo, sa ajo se këmë publiku. Shqita që ta editoj, edhe shqime me skena tjera, by the way. Vështë dhe uvejs majmune. Ejo, kemë më përëm e lejë, e në këtu pak unë më vonë, për arsye se... Që shumë paska da më inkeshtë... Për arsye se kënë ato të internetit, edhe... E ndru një kabel, e ndru një kabel 3, toze... Edhe, tash, dhut me pot, për për momentin ka multi internet... Mirë për kur t'him në live stream, në është të mërët me pot... Për ngejsa, dhe stabilizohet taj kabeli, për arsye se koha u kanë me shisot... E nështë u ka lëgë kabeli edhe për atë arsye mund me pas pak të ngejt. Mirë po, shpresojna që jo. Edhe që Allah mundja me bo multi live stream. Jo live stream, po multi. Shtë që këmë sa mundere, sa është të përqiv vlogit e këtu like, subscribe. E di që s'komin që zu sot shumë, nuk e di pse. Edhe në gjumor, këmë shku të ngaj se bi kështë shumë. Edhe, nërmaj, në malë zhe obligim, du të më falë. Shtë që këmë sa mundere, edhe një për thamë like, subscribe. Edhe vazhde me skena tjera. O, këtë më thamë le, është duke u luajtur premjera, do me thonë ka, sa po është publiku videoja edhe mas premjeres hymë në live stream edhe kësmet shumë se që është bëhët atmosfera. Kështu që, like, subscribe, dhe një që sa live ora 6, të hanë të mërkur në prendër në ora 7. Kështu që, let's go! Jemë në live stream, do të shkomona! Që ki igli sa e buni një kill? Fuck, 2 kill sa i paska. Sorry, dinit ka finisha, shumë fleshta. Të që në shkomona, live-it e qëta është të shku super, o, 48 shpia e ki. Live-it e qëta është të shku super, edhe shpesurja me shku alo ma mirë, o, liti e finish iglin. Edhe pse kje solo, liti first kill, okej. Bojnë aspektet të live-it, shimë ma vonë. O, kemë pëzamë ole e kryjt edhe live streamin, u vejgjë është të lujt alo me juve, dhe me thome shiku është që të shkoni gjuni me u vejgjën se kjo është ma player i Free Fire-it unë jo. Jo, jo, me sa sa oti 8 e 20 më vëllë, jo mërë 8 e 35. Këtë ekipën problem. Shtu që më mërë më qepën, hajtë që. Nga përshpa. Prit. Kështë shirë këtë. Shirë të kamerë. E këtë në altë. Ashtë këllinë. Ikbe. Shtu që më mërë më le. Edhe video në rejë postova me frekik, ju ka pëllqy shumë. Dhe përkën do një video edhe penalti edhe frekik, do një video me... Futbol, kështu që vëcat në rejqet pak kohë, se kohë shi, edhe bojna video me futbol me uvejzin. E thik me latë kusherinin, pëse jo, kështu që vërgjë me skena tjera. Ok, ma pësohon dhe hina pak të PC-a të kompjuterit që është ka kona i sen, edhe... Qështu, e më tërnejt e kompjuterit, kështu që nështë është të përqit vlogit e qëtu, atëherë like, subscribe, edhe zinë në bane all, për me juar notification sërë kur të postoj nga video edhe kur hymë në... live stream. Kështu që ma pësohon dhe, këshimi në dishka të PC-a, edhe të nërmi në qizimin, në qizoj nga ma vonë, se jo, edhe e pot pizën kështu që... Në është ta po përstoj nëjësër ushqim kështu nga për video të hongër ose i në qizoj, ju kërkoj falje publike, më ban e allal, nuk e kam për qëllimet qia. Veç i në qizoj qështu për vlog, asë su më ka shku me një bile që për qëllim të keq. Mirë po, ta prejshmi edhe një kështu, jem të këshyrë dishka, tani, kërë me skena tjera. Bye bye. Protokolla. Okay.
Сегодня мы обновляем унту того, да бог, это не пак чайсе, пицца, мы чайсе с кам пепси, при моменте, тут мы жгун дуча по... Попритай! Плюс кола еще вин, да, с кол джуми, что же того, да бог, это... И мы посвак. Я вам фан на чай, и мора, это не дуча по пак мат вогля. Сегодня сам хао талё бог, марм, халё хао! Где же мы обновляем? Добрый воня. Супер, веч! Ты шкон лепак декс. Ты шкон мами, ба? Сега че декс. Шош. Лайвстрим! Че ты ти пор лайвстрим, а то? Ай, говори, я шкон мона. Ена лайв! Эло, супер атмосфер! И пошендес кейт лайвит. Про моменты ням туп не се. Эда камера шлют, эда микрофон не шлют. Что че и пошендес кейт лайвит. Кейт влог, ю пошендес, а? Дэ влог и шум шпейт. Эло, киле, шкамона, чекачки цей пакетис ай видеос. Эле, ну кэш видео на шта шуме гот, када 11 минута. Мир по ойш тейпер интересант, эс супер фанни. Что че, шпресе че, че кэт пельчу, че кэ видео, че кэ влог. Фанам дэр че кэ не кшир видео на дэйм фон. Осо фанам дэр че кэ не кшир влог ин дэйм фон. Мас харин мэрбо лайк, шир, сабскрайб, эле. Шим не видео на че кэтэр. Пиза!